Landi, shkurtimisht, si e pat protestën për UÇK-n në mbështetje të 4 arrestuarve që janë në Hagë dhe përkrajen dhe mos pjesëmarrjen e Partisë Demokratike me vendim dhe Partia Socialiste mori pjesë megjithëse ishte organizuar nga forcat të tjera protesta. A mendoni se ishte e mirë dhe ishte për të bërë kjo protestë? Në radhë të parë, pse nuk mori pjesë Partia Demokratike dhe pse të dyja në parlament lujtën me patriotizmin, me një ping-pong që është bë banal tash, kur njëri thonte që nuk marrin pjesë për këtë, dhe këta tjerë thonin këta nuk marrin pjesë, këta janë kundra Kosovës sepse nuk nënshkruan atë rezolutën për gjenocid. Si shef? Mendoj që ajo ishte një protestë ose manifestim, le të themi, i domosdoshëm, në kushtet në të cilët gjenden drejtuesit e lartë ushtrisë çlirimtare të Kosovës, po dhe të shtetit të parë, të qeverisë, le të themi, të qeverive të para që drejtuan Kosovën e lirë. Më fal, futu dhe qëndrimin e Albin Kurtit, Po, do ta llogarisim, se na do na dal vetë, mos duam të dalë vetë. Kështu që ishte protestë domosdoshme, ata kanë nevojë për mbështetje sot, duhet më mirë do të ishte që në protestë ishin gjitha palët pa përjashtim, sepse është një çështje shqiptare në mes, nuk bëhet fjalë vetëm për UÇK-n, për reputacionin e UÇK-s, nuk bëhet fjalë vetëm as për fatin e 4 apo 5 apo 7 individëve të cilët janë në burgun dhe gjykohen në mënyrë të padrejtë, paktën sipas atyre që janë profesionistë dhe e ndjekin deri në detaje çështjen. Por këtu bëhet fjalë që nëse komprometohet kauza e UÇK-s, atëherë fiton të drejtë, le të themi, ligjërimi që bën ndërkombëtarisht Serbia, që Kosova është, do të thënë, Kosovës i është dhënë padrejtësisht pavarësia, sepse ajo forcë ushtarake e cila e ka çliruar Kosovën të paktën zyrtarisht, do të trajtohet si një organizatë terroriste. Kjo ka qenë nisma e UÇK-s, kështu është nga amerikanët kanë qenë fillim terroriste. Pikërisht nga propaganda e serbëve në propaganda serbe. Po problemi është edhe këtu në Shqipëri, pati dikë që quajti, do të thënë, UÇK-n si Berisha ka qenë edhe ka qenë terroriste edhe ka qenë kundra Rambujës. Pastaj e ktheu qendrimin natyrisht. Po mira, ai ktheu tashim rënë se 4 orë. E ktheu qendrimin dhe u duk, do të thënë, që sigurisht mbështeti UÇK-s edhe luftës së Kosovës. Por vim tek momenti i dytë. Pra, për këtë arsye ishte shumë e rëndësishme kjo protestë ose ky manifestim. Si u bë protesta, mendoj që mund të ishte bërë shumë mirë. Do të thënë, edhe duhet të menaxhoj edhe më mirë. Unë ndoqja nga televizioni atë ditë, sepse doja të isha në protestë, por kam qenë jashtë. E kam mbështetur nëpërmjet një interviste dhe u kam bërë thirrje të gjithë miqve të mi, shokëve të mi, njerëzve të mi të marrin pjesë në këtë protestë dhe jo pak prej tyre kanë shkuar dhe kanë marrë pjesë në atë protestë, edhe pse janë të djathtë dhe nuk e dëgjuan vendimin që mori Sali Berisha për të mos shkuar për ta bojkotuar këtë protestë. Tani, pse PD-ja nuk mori pjesë? PD-ja nuk mori pjesë sepse Berisha nuk e duron dot faktin që të ketë dikë tjetër jashtë tij që të organizojë manifestime të mëdha. Sidomos manifestimet për ai mendon, sidomos këto që kanë në çështjen kombëtare, ai do të jetë vetë, do të thënë, Skënderbeu, ose se ne na ka ngritur Skënderbeu se mbaj si të paktën modeli që arritet të bashkonte ç'mund të bashkonte, do të thënë ato momente delikate të mesjetës si ka qenë Shqipëria. Kurse këta janë përçarës dhe duan të dalin Skënderbeu. Përçarës dhe duan të dalin të ngelen historisë si Skënderbeu, domethënë. Tani, dhe bëhet më paradoksale kjo çështja e mos të duruar do të faktin që kush e bën protestën, kur shikojnë që protestën më të madhe drejtonte Azgan Hakra, që Berisha nuk e duron dot fare këtë gjë. Sepse ai e ka ditur kush kanë qenë organizatorët, nuk është se ka ditur. Doli ish prefekti i Tiranës, burri i nderuar, profesor i nderuar, që është kryetari i shoqatës Tirana, edhe kryetarët e shoqatave të tjera, do të thënë, me karakter patriotik o nacionalist, siç janë Labëria, Çamëria e tjerë, pra ishte gjithë spektri
le të themi geopolitik i hapësirës shqiptare. I hapësirës shqiptare kudo që Ballkan. Kudo që ka Ballkan dhe nga diaspora. Patjetër. Dhe në këtë e tmerroj, kurse gjetja që bëri Berisha kur justifikoi mos pjesëmarrjen ditën e parë kur e pyetën gazetarët pse nuk merr pjesë, tha unë nuk mund të shkoj në një protestë aty të gjej Ramaduron. Edhe Rama s'ishte fare, Po jo, po e bukur është sepse ai nuk do ta gjej Ramaduron në protestë. Po Ramaduron kur i duhet e gjën ai, për shembull, e gjën për amnistinë penale që bën të dy së bashku, apo para disa muajsh. E gjeti Ramaduron kur miratoi kodin zgjedhor. Kodin zgjedhor. Dakor, e gjeti për sepse i duhet të garantonte pozicionin e tij brenda partisë, do të thënë të bënte këtë kod surrogato, do të thënë që të blindonte pozicionet e Saliut, se Rama i garantuar që se Rama në pushtet është, ashtu. Dhe e gjen Ramën jo vetëm në këto momente të asaj që këta i quajnë kompromise politike, që në fakt janë pazare politike, por e gjen edhe pas kuintave, në errësirë, natën, ai dhe njerëzit e vet kur duan të marrin firmat për lejet e ndërtimit, për resorte, për kulla, e kështu këtu e gjejnë Ramën atë. Këtu e gjejnë gjuhën. Për të marrë ato firmat për atë kompleksin Partizani etj se deshta 17 nëntori, po s'ka ndodhur që të kemi 17 nëntor. Kështu që këtu e gjen Ramaduron ai. Në këto tjera nuk e gjen Ramaduron. Ja, për shembull sot kanë rënë dakord që të miratohet komisioni i reformës zgjedhore. Me Ramaduron do ta bëj ai, me njerëz të Ramaduros do ta bëj apo jo? Ja e gjeti. E gjeti Ramaduron. Për atë protestë nuk e gjeti dot Ramaduron.